deri në vitin 2030, Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë po synon që sektori i prodhimit të ketë ndikim në transformimin e ekonomisë së vendit e ta përmirësojë mirëqenien socioekonomike. Ministria e këtij dikasteri, Rozeta Hajdari, ka thënë se në 7 vitet e ardhshme synojnë që kjo industri të integrohet globalisht e të prodhojë produkte me vlerë të lartë. Duke vepruar kështu, zhvillimi industrial ka potencialin të bëhet një forcë rëndësishme lëvizëse për transformimin e synuar strukturor të Kosovës drejt një ekonomie moderne në rritje, e cila është e mirë integruar në ekonominë globale dhe mund të gjenerojë mirëqenie socioekonomike. Ndërsa drejtoresha e Departamentit të Industrisë Valbona Nushi tha se gjatë dekadës së kaluar, sektori prodhimit nuk ka arritur të shndërohet në shtytës të zhvillimit social dhe ekonomik. Kjo strategji ka fokusin të industria produse për punuse, por jo vetëm, janë trajtuar pashtu edhe sektori dhe të industria shërbyse e cila është në funksion të industrisë produse. Pashtu, kjo strategji është në harmoni me trendet globale. Nga Ministria e Industrisë premtuan mbështetje financiare për aftësimin e punëtorve e bizneseve të reja.